Sallata të rëngjyrshe që ju ndihmon të humbis një peshë. Sallata të rëngjyrshe, karot, trangull dhe repe bardh mund t'ju ndihmojnë në përshpejtimin e udhëtimit tuaj drejt humbjes së peshës. Ju mund të përfshini këtë sallat në ushqimin tuaj të përditshëm. Ja çfarë duhet të dim. Karota. Ajo është e mbushur me beta-karoten dhe jashtëzakonisht e dobishme për humbje peshe. Karotat përmbajnë kalori të shëndetshme që ndihmojnë në frenimin e urisë tuaj në një mënyrë të shëndetshme. Trangulli. Për të sjellë faktorin e ëmbël, ju mund të përfshini edhe trangullin që është burim i antioksidantëve. Trangujt kanë pak kalori dhe ndihmojnë në shuarjen e etjes. Repa e bardhë. Repa e bardhë do t'ju ndihmojë të ndiheni më pak të uritur pas konsumimit të saj në sallatë. Për shkak të përmbajtjes së tyre të lartë të fibrave, ato janë të përsosura për t'u përfshirë në një sallatë për humbje peshe. Por duhet të dini që këto duhet të kombinohen me ushtrime fizike.